Horoskopi ditor, data 2 maj 2024, ju njohje me parashikimin e 12 shenjave zodiakale për këtë datë. Abononi në kanalin tonë YouTube për të ndjekur të parët horoskopi ditor dhe zhvillimet e tjera të kurioziteteve. E nisim me shenjën e parë zodiakale. Dashi. Mos u tundoni për të shkurtuar kthesat, do të shmangni problemet ligjore. A jeni duke bërë një presion për të angazhuar në një aktivitet të nënvlerësuar dhe një raport i zyrtar? Nëse kjo do të ishte një opsion, filloni të kërkoni në një pozicion dhe diku tjetër. Ju keni më shumë se sa e kuptoni veten. Do të ulni në një pozicion shumë të mirë dhe shpresëdhënës. Demi, është shumë e vështirë të mos keni zili për diçka që po bën shumë para dhe pak përpjekje. Kujdesuni për ato zhytje nga xhelozi. Nëse do të gëzoni të njëjtin nivel të pasurisë, duhet të miratoni një qëndrim më të gëzuar. Filloni të mendoni më shumë për mënyrën se si dëshironi të fitoni jetesën. Mbajeni veten si dikush që nuk shqetësohet për një llogari bankare të mbingarkuar. Binjakët. Mos keni frikë se të tjerë do të përfitojnë nga dobësia juaj. Ky qëndrim i mbyllur do të krijojë shumë probleme. Në vend që të bëni aleat, po krijoni pak kënaqësi. Hidhni një vështrim të dytë tek njerëzit rreth jush. Disa prej tyre kanë fituar besimin tuaj. Të jeni afër interesave të tyre do të hapin rrugën për disa miqësi shumë të dobishme. Disa informacione duhet kufizohen në aratin tuaj të dashurisë. Gaforia, morali është i ulët në punë, ndikon në performancën tuaj. Nëse mendoni se ka një shpresë për përmirësim, filloni që të bëni besimin aftësisë mbretëllëse dhe të udhëheqjes, ndërkaq marrja një pozicionimi menaxherial do të jetë tepër shumë freskues. Dhe gjithashtu do të keni përvojën e nevojshme dhe nuk duhet të shqetësoheni për asgjë. Luani, është shumë e rëndësishme të vendosni standarde në mënyrën e lartë të sjelljes tuaj. Duhet ballafaqoheni me një fëmijë ose partner romantik. Nëse vazhdoni të shpërfillni këtë sjellje, fatkeqësia do ta godasë. Është gjithashtu shumë e rëndësishme që të shërbeni si një model për të afërmit dhe të dashurit tuaj. Askush nuk mund të akuzojë që jeni hipokrit. Virgjëresha. Mos u preokuponi më shumë se ç'kërkohet nga familja juaj për punën tuaj. Kur bëhet fjalë për karrierën tuaj, duhet të ndiqni zemrën tuaj. Nëse kjo do të thotë të hyni në një industri që nuk paguan shumë para, kështu le të jetë. Është shumë e rëndësishme të jesh i lumtur se sa të mbushesh me para. Partneri juaj mund të jetë tronditur nga dikush i cili në fakt me kontaktet tuaja mund të ketë zgjedhur një punë në arenën jo fitimprurse, por nuk ka rëndësi dhe duhet të mbani arenën tuaj. Peshorja, mënyra më e mirë për të fituar respektin e njerëzve është njohja e aftësive të tyre. Nga krau tjetër, gjithkush ka të drejtën për diçka në tavolinë dhe kur nuk do të veproni më mirë se çdo kush në grup që ka patur përvojën e nevojshme me njohuritë e caktuara. Një moment tjetër është që do të hasni një problem që nuk mund ta zgjidhni dhe kur kjo ndodh, nuk duhet që të keni probleme të asnjë lloji. Duhet të keni më shumë besim në vete dhe objektivat që do të bëni. Duhet të keni një organizatë e cila mund t'ju suportojë. Akrepi. Përpjekja për të jetuar të dashur akrep do të jetë me pritshmëritë e dikujt, ndoshta është e kot. Ti nuk ke asnjë lloj që mund të qëndrosh mbi dafina dhe të rihesh në hije. Nga krau tjetër, sa herë që keni një shans për të përmirësuar, do ta kapni atë. Kur ndryshoni veten dhe përfitimin e dikujt tjetër, gjërat shkojnë më larg. Harojini ëndrat, shpresat e dëshirat tuaja. Kushdo që nuk e vlerëson do të jetë budalla. Shigjetari, ju nuk mund të pëlqeni të bëni kompromise, por ndonjëherë është e nevojshme. Dikush është në një pozitë të pushtetit, mund t'ju japi atë që dëshironi, por vetëm nëse ju i bëni favor. Duke qenë një gjë e vogël, do të jetë një gjendje për të përmbushur dhe synimin tuaj të dashur. Ju jeni një person shumë parimor dhe nuk e pëlqen të bëni këto lëshime. Realisht ju nuk do të jeni në gjendje të ecni përpara derisa të jeni të gatshëm të luani një lojë manipuluese. Britsjapi, është e vështirë të mendoni se sa dhimbje po përjetohet në mbar botën. Kur ngjarjet aktuale kërcënojnë të jeni të dëshpëruar, zhvilleni veten në aktivitete të gëzueshme. Dëgjoni muzikë, luani lojra me miq dhe kaloni një kohë cilësore me kafshët tuaja shtëpiake. Ngadalë por me siguri do të krijoni një kujtesë të bukurisë që ju rrethon çdo ditë. Në vend të shikimit të njerëzve me dëshpërim, do të njihni miliona njerëz të mrekullueshëm të cilët qeshin vazhdimisht dhe mund t'ju suportojnë apo ju ata për më shumë objektiva të cilat mund t'i realizoni së bashku dhe për të qenë gjithmonë të lumtur. Ujori, mos u ndjeni në presion për t'i dhënë të gjitha pasurit tuaja, edhe pse ju jeni në një marrëveshje të madhe me shumicën e njerëzve, i keni dhënë gjithmonë burimet tuaja. Kur këto bekime do t'jenë bërë bardhë, atëherë shkoa për të përshtatur në fokusin tuaj. Merrni kohë për të shijuar gjërat tuaja të preferuara, nëse nuk keni një koleksion afishojeni ato të jetë i dukshëm, dhe sa herë shikoni këto prona do t'i japi një forcë për të ecur akoma dhe më shumë përpara. Ne pa humbur kohë vjen me shenjën e 12 zodiakale që janë peshqit. Ju keni një mundësi për të ngjitur shkallën e suksesit, por nuk keni të sigurt se si do ta merrni atë. Keni krijuar një jetë të rehatshme, por me pak kërkesa dhe menaxhimi shumë njerëzve,
Me marrjen e përgjegjësive do të duket i pakëndshëm. Ju jeni i bekuar me talente të konsiderueshme dhe do të ju duhet një kohë për të mësuar me këtë rol, por në fund do të arriti ta shijoni atë. Jepini vetes një shtytje shtesë, është e rëndësishme për rritjen tuaj personale dhe profesionale.